Klan Kosova shpëtoi nuk u mbyll, çfarë ndodhi me të? Pati një tërheqje të qeverisë, apo institucionet e tjera nuk kanë shkelje sa për të mbyllur këtë televizion. Po jo, realisht, Esmeralda, kjo tani përtej qenit çështje rrëth medjave, normalisht ka pas të bëjë pak më shumë në pjesën biznesore, po thëmë, të kompanisë Klan Kosovës, apo pronarve të kësaj kompanie, e cila normalisht në vete ka edhe televizionin dhe portalin dhe të tjerat, po thëmë, pjesë që lidhen me çështjen e medjave. Dhe normalisht që gjithë kjo është reguluar me, po thëmë, update-imin e dokumentacioneve dhe atyre çfarë normalisht Agencia për Regjistrimin e Biznesit në Kosovë kërkon. Dhe kjo pastaj ka bërë që gjithçka të bie poshtë, edhe pretendimet e qeverisë apo edhe vendimi për të tërhequr licencën e këtij biznesi apo kësaj media. Kështu që e kemi folë edhe më herët, Esmeralda. Kjo pak a shumë tregon pastaj, domthonë, ideja që brenda 2-3 ditëve gjithçka u qartësua, rregullua dhe si më thonë, erdhi brenda ligjeve, brenda rregullave, nënkupton pastaj atë çfarë kemi diskutuar edhe ditë më parë, kur reagimi i qeverisë në atë mënyrë, pa një lloj hetimi, pa dhënë hapësirë, qoftë edhe për të parë se çfarë, ku është problemi dhe se mund të rregullohet, por shkuarja direkt në tërheqje të licencës tregon që realisht nuk është se ka qenë shumë vendim i rregullt, po them edhe nga ana e qeverisë, ka qenë pak a shumë sikur pak a shumë i qëllimshëm, ose të paktën kështu është dukur në bazë të asaj çfarë tash po shohim edhe pam këto ditë. Kosovë, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë.